Ne nuk jemi të lumtur me presidentin e Republikës. Ne nuk jemi të lumtur me prokurorin e përgjithshëm. Ne padyshim nuk jemi të lumtur, madje në këtë rast palumturinë tonë e kemi shprehur publikisht, jo vetëm përmes ministrit të drejtësisë, po edhe përmes të tjerëve, për mënyrën si funksionon Këshilli i Lartë i Drejtësisë, por as kemi rënë dhe as do të biem në batakun ku Këshilli i Lartë i Drejtësisë na ka ftuar më shumë se një herë me reagime që nuk kanë asgjë të përbashkët me reagimet e një institucioni të pavarur kushtetues. Kanë mjaftuar këto deklarata të bëra gjatë prezantimit të 300 ditëve të qeverisë që presidenti i Republikës Bujarni Shanit i përgjigjet ashpër dhe me akuza të forta kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Nëpërmjet një reagimi përshtyp, presidenti Nishani deklaron se Rama e lidh lumturinë e tij me synimin për cënimin e kushtetutës. Me tonë ironie, Nishani i përgjigjet deklaratës së Ramës me këto fjali. E kam pranuar dhe ushtroj detyrën e presidentit të Republikës si përgjegjësi sublime ndaj vendit dhe popullit tim, duke patur referencë të patjetërsueshme ligjet e këtij vendi dhe qëllim progresin e gjithanshëm të tij dhe sigurisht jo trishtimin, melankolinë apo lumturinë e politikanëve të veçantë. Me tone të ashpra, Nishani deklaron se qeveria Rama po përgatit dhe voton ligje që cënojnë kompetencat e presidentit të Republikës në kërkim të një pushteti të pakufizuar. Qeveria me sa duket dëshiron një president, një prokuror, një sistem drejtësie dhe KLD jo të reformuar, por të komanduar nga kryeministri. Thot Nishani, duke e cilësuar një synim të tillë si një ëndër të keqe e të frikshme, ndërsa mëtej ka paralajmëruar se Rama do të vazhdojë të mbetet i palumtur në ambicie politike për të grumbulluar rreth vetes pushtet të pakufizuar në kurrizë të demokracisë shqiptare. Do të mbetem në çdo moment të punës time besnik i kushtetutës dhe interesave të bashkëdhetarëve të mi, e nëse ky qëndrim im i bën të palumtur në kënd, që dokumentin themelor të shtetit e sheh si pengesë për të patur pushtet absolutist, atëherë jam i lumtur sepse i kam shërbyer mirë vendit tim. E përfundon reagimin e tij presidenti Bujarni Shani.